Nesër në stadiumin e qytetit në Strumiz do zhvillohet ndeshja finale edicionit të 25 të Kupës së Maqedonisë në futboll. Në këtë ndeshje vendimtare do të përballen Shkëndija dhe Pelisteri. Të dyja këto skuadra shpëtimin e sezonit e shohin përmes triumfit në këtë ndeshje me të cilën do të fitonin një trofe. Si Tetovarët ashtu edhe Manastirasit e luajnë finalen e katërt në garën mamasovike të futbollit vendor dhe të përbashkët e kanë faktin se kanë një triumf në këtë garë. Trajneri i Kuqezinjve Erhan Selimi është i bindur se titulli do të mbetet në sirtarët e Shkëndijës. Është një finale që jemi të përgatitur maksimalisht. Dhe besoj që ne do të jemi ata të cilët do të gëzohemi kësaj finales në fund me angazhim maksimal, me urdhrat dhe detyrat që do të jepen lojtarëve nga stafi teknik dhe mendoj që ne do të jemi fituesit dhe për herë të ditë radhazi dhe të kthejmë kupën për në tetorë. Shkëndija ka triumfuar vitin e kaluar ndërsa Pelisteri kishte triumfuar para 16 viteve. Duke parë renditjen dhe sukseset e këtij sezoni, Kuqezinjt shihen si favorit për të mbrojtur këtë trofe. Finalja e Kupës së Maqedonisë do zhvillohet nesër në orën 17 në stadiumin në Strumicë.